20 cent të konë buka atë. Sa është tash një bukë? 150 euro për barna s'po na del. A po thotë e kum bo 4 miliard buxhetin. A po thotë çashtu? A po rrajën. Po do të me shku me marrën hua dikon tjetër për me kry mu. Ti bes të ankohen hiq. Edhe po, një janë ka jau bojnë. Pse? A po thotë e kum bo 4 miliard buxhetin. A po thotë çashtu? A po rrajën. Kur e ka marrë, e ka marrë me 2 miliard dhe 800, sa e di unë. 20 cent të konë buka atëherë. Sa është tash një bukë? Çfarë rritje buxhetit është ajo? Le të rrejnë pak rrit, nuk ka rritje, po ka zbritje. Kush din pak liria është mi gjithë shkafi. Po këtu të na populli ju në mësum, ta nuk dojnë punë, ta dojnë me rrajt. Ko ti thëmë unë është 20 cent buka, dhe jo mre, po rranaj. 150 euro i benzin. Qa dreqi më bu me të ka me që as për ilaçe, çfarë ilaçe? 150 euro për barna s'po na del. Inshallah bëhet mirë. Wallahi billahi s'po mujmë. 300 lira qira, struja, rryma, uji, bërdoki. Vallaj heq, kur që shumë jetë e shti. Unë për veti jam me social, me 100 euro në rënoj, për 20 dit, ato s'dalin as barna, uje, rryme pagu, po qashtu s'ki qka me bo. Po do të me shku me marrën hua dikon tjetër për me kry mu. Se s'po ka, pa punë. Jo veç kjo në fundit, po për çdo ditë, thua se, ndoshta e teproj pak, minutë në minutë qysh dojnë rritë çmimet. Do më, ky shteti kontroll s'po ka të ta, edhe ata këta që dojnë po bojnë. A ju sa është të dje, pse? Unë jam pensioner. Unë e kam pensionin e vogël edhe barna, pi, sene, mos, po më del kur po të pi borxh. Unë nuk po di deri kur do të shkojnë kështu çmime mu ngritën këtu në Kosovë. Jemi dëshmitarë domethënë të ngritjes çmimeve, nuk është e drejtë, nuk është e mirë, apo ja dalim me vështirësi.